Përshëndetje miq, si po kaloni? Unë mirë, mirë ja. Miq të lezetshëm këtu në këtë karavirus, në këtë karakur, në këtë karantinë. Edhe ditët kalojnë shpejt, orët vrapojnë, ti se kupton ho si ku kjo ora kështu, ha? Edhe oh, erdhi dita, oh, erdhi nata. Domethënë çdo gjë vrapon shumë shpejt, vërtet shumë bukur. Plakat e dyshe të shkretat nuk për e marim vetën, thonë, qka kjo e që mëndura që përna lanë 3-4 herë në ditë, po këndëshëm, këndëshëm. Edhe, trisht në shtëpi ka ato bukurit e veta, ka ato misteret e veta. E për shumbo, për mua, ishte mister që mbrapa frigoriferit kishtë ajë shumë plurë, sinë që ishtë nuk e dhja, dhe më thëndë është, kështë një stimul për mua për ditën e rejë që do të vinë e Edhe është, u, uh, që nga dje kur dhe i po aty, s'ka problem se, është tuk shumë nuk e blejdo të. <laughs> e flokët nuk i kam më të krehur, jo, si kam por, i kam të larë. Sepse që thonë një mi që unë kisha dy balsa në shpi, dola me mask me doreza për të blerë dy shampo. Dhe shkoj, blej dy shampo, këthejmë në shpi dhe aty kuptojë që isha bërë me katër balsa. Pra nga paniku, jo po rri një metër largë, jo po kështu i po mos merë frimbe, më mos u kolit e përta, kësha bler dy balsam, kështu që u bra me katër, do la dje për sëri më skuar, ha? dhe bleva një shampo dhe lava kokëm, lava kokëm, dhe kështu, ja, ka që desha të ndaja me ju, këto momente, ka që të bukra, brënda kësaj karakur, këtë kësaj karantinet, këti të kara, këti virusi që nga karën. Mirë, falem derit, falem që ndronin në shpi, ju duha shumë, pa qimë.